Kryetari i Bashkisë së Tiranës Erjon Velia i priti në një takim kryetarin e Bashkisë së Janinës, i cili është edhe përfaqësues i komunitetit hebraik në këtë qytet. Ata diskutuan mbi mundësitë e bashkëpunimit të Tiranës dhe Janinës, si dhe solidaritetin e treguar për të kapërcyer situatën e krijuar nga pasojat e tërmetit të 26 nëntorit. Ne kemi falendëruar dhe qeverinë greke dhe qeverinë izraelite dhe gjithë miqtë tanë që na kanë ndihmuar, shumë kryetarë të tjerë bashkisë nga Greqia që janë bashkuar me fushatën e ndihmave dhe një solidariteti jashtëzakonshëm. Edhe besoj që në kushte të tilla, kur zbulon që në ditën e nevojës fqinjet janë aty për ty, fqinjet grek, fqinjet italian, fqinjet e tjerë, kupton që humanizmi që na bashkon është më i fortë se çfarëdo lloj politike tjetër apo debati që ne mund të kemi në ditë normale. Dhe në ditën e fatkeqësisë zbuluam kush janë miqt edhe fqinjet tanë të vërtetë, kështu që të falenderoj shumë. Në shenjë miqësie, Velia i dorëzoi kryetarit të Bashkisë së Janinës kullën e sahatit dhe theksoi se Tirana dhe Janina kanë një traditë bashkëpunimi të jashtëzakonshme ndër vite dhe se historitë njerëzore janë shumë të rëndësishme, se çdo protokoll e diplomacisë mes shteteve dhe qyteteve.